Të nderuar televizionistë, mirë se vini në Slogan. Të ftuar në emisionin tonë të sotëm kemi të ftuar zotin Filip Gjonçi, drejtori i Drejtorisë Arsimore Rajonale Durrës. Zoti Gjonçi, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit për ftesën. Do të diskutojmë sot në minutat e emisionit tonë për provimet e maturës. Si kanë nisur ato, duke ditur që provimi i parë është dhënë lënda e gjuhës tërësisë? Para pak ditësh maturantët dhanë provimin e parë të maturës shtetore, që ishte provimi i letërsisë, i cili në zbatim të shumë reformave që tash disa vitesh qeveria i ka hedhur për sfidë, edhe provimi maturës shtetore u krye për lëndën e letërsisë dhe mund të themi që u krye me shumë sukses. A ka risi ky vit pra në lidhje me provimet e maturës krahas rregullave të vendosura më përpara nga Ministria e Arsimit? Kush është risia e provimeve të këtij viti? Natyrisht që risi ka, por gjithsesi unë po e them në avans që risit që Ministria e Arsimit dhe Shkencës vendosi për këto provim maturë shtetërore nuk është se kanë qenë determinante, vetëm kanë qenë në ndihmës të atyre masave shumë të mira që janë marrë edhe vitin më parë, por që sidoqoftë është tentuar dhe i është arritur qëllimit që të shmangen edhe ato parregullësi të vogla, të cilat me këto risi mund të themi që patën një sukses të jashtëzakonshëm. Cilat janë risit? Risit që vendosja zhurmuesve në përsallat e provimeve, ku maturantët i nënshtruan provimit, gjithashtu edhe kontrolli paraprak për të shmangur futjen e celularëve nëpër ambientet e provimit të maturës shtetërore. Në këto kontekst, gjithsesi ishte një sfidë e re, ishte një metodikë e re dhe të jemi sinqertë, gjithmonë unë, stafi, por jo vetëm, edhe mësuesët, edhe drejtorët e shkollave, dhe drejtorët e shkollave, ndoshta edhe institucionet e larta, e kanë pasur një lloj meraku se si do të merret, në çfarë këndvështrimi do të merret kjo masë që u aplikua nga Ministria e Arsimit. Pra neve kishë një loj meraku se mos maturantët e merin si një loj presjoni, si një loj maset të tepërt, e tjerë. Unë të me bindje sepse kam pasur takime edhe të rastishme dhe jo me maturantët edhe para provimeve, për të marrë impaktin, por si do qoftë unë kam takuar shumë për tyre edhe në bas provimit. Dhe me shumë knajsie deklaroj që kjo nuk pati asë një efekt negativ. Për arsye se shmangu pa regullësit e fillimit, në ndonjë rast që mund të ketë tentativa për të prishur regullat, dhe absolutisht mua më duk që situata në bas provimit ishte e qetë, dhe në qofë se ndonjëri ka pasur një rezultat që nuk e priste, të paktën nuk e ka marrë nga aji këndvështimi i keqë mund të meresh. Pra që një situatë e qetë, ku nxënësit ishin të ndërgjeqëm, maturantët ishin të ndërgjeqëm, neve këtë vëmëre edhe kur u kontroluan për celularët që mundet që të futeshin e tjerë e tjerë, dhe gjithdo gjë ishte normale, humor shumë normal. Ndërko, regullat tjera të vendosura më parë, pra si një numër i caktuar në zënësish në klasë, përsëri besoj që u zbatuan dhe mund të thoni, mund të informoni se si shkoj provimi parë i gjuhës tërësisë, përsaj për këtë rendit, qëtësisë? Qoftë për tradit, qoftë për regullat e vendosura nga Ministria e Arsimit, naturisht që këto janë problemet të cilat tashmë janë bërë rutinë, numërin zënësve në përklasa, regullin në përklasa, distanca e bankave, qëtësia në përklasa, shu që unë këtu nuk do të doja të komentoja, sepse faktori zhurmus, faktori detektor, e tjere tjere, si do qoftë, në mendim tim ngelen në një plan të dytë. Kryesoria është ajo që është bërë në vitet e mëparshme, është faktori njeri. Do më thonë të ketë një harmoni të maturantëve me administratorët, me kontrolusit, në mënyrë që kjo harmoni të shërbej në mbarvajtjen e provimit. Një nga elementët bazë të këtyre provimeve për maturantët është dhe ana emocionale e tyre. Ne kemi përgatitur një insert, do ta shohim së bashku dhe do ta komentojmë më pas. Para ditën e së premtes, mira maturant në të gjithë Shqipërinë ju nënshtruan provimit të letërsisë dhe gjuhës Shqipe. Nxënësit e klasës së 12 në qytetin e Durrësit u shprehen se ishin shumë të emocionuar, pasi ky është provimi i parë për to dhe do t'i përcaktojë rrugën drejt së ardhmes. Emocione jo shumë të shisi, kemi mësuar, po të shohim çfarë do na bjerë. Kemi emocione,
sepse provimi parë i maturës, me sigurisht që kemi emocione, është një ditë shumë e veçantë për ne, sepse kjo përcakton dhe të ardhmen tonë. Aktivitet. Emocione shumë të mëdha, por uroj sukses gjithë maturantët. Dalin sa më mirë gjithë. Provimi maturës u zhvillua nën masa të rrepta sigurie që synonin të parandalonin metodat e kopimit si telefonat celular apo kufjet me Bluetooth, pasi klasat ishin të pajisura me aparat zhurmues. Kemi ndjekur këtë insert zoti Gjonçi. Atëre, cilat janë disa nga porosit që ju keni dhënë mësuesve të lëndëve përkatëse, sidomos gjuhëtërsi dhe matematik, për të qenë edhe ata jo vetëm në rolin e mësuesit, po edhe në rolin e një psikologu për nxënësit, për t'i nxjerrë ato nga këto emocione të tepërta. Ja vlen të flasësh për anën emocionale të maturantëve. Ja vlen t'i këshillosh, ja vlen të dërgosh mesazhin që në mënyrë që dieta juaj të pasqyrohen sa më mirë në provimin e maturës, duhet që ana emocionale të menaxhohet me kujdes. Duket një fjalë goje, duket si e lehtë. Dhe ndonjëherë është e lehtë, por ne jemi prindër vet, juve jeni prindër vet dhe dihet që emocioni i një maturanti nuk fillon vetëm ditën e provimit. Unë do thoja që nuk fillon javën e provimit. Dhe nuk e të prej po të them që fillon shumë muaj përpara. Tashmë që në përgjithësi çdo maturant ka të drejtë të shkojë në universitet, qoftë në shkollën publike, qoftë në shkollën private, ka një motiv më tepër që dali mirë në provimin e maturës. Dhe natyrisht që emocioni fillon dhe forcohet me afrimin e datës së provimit. Natyrisht që unë nuk jam i lëndës së psikologjisë, por një diçka e di që recetë fikse për të kontrolluar emocionet nuk ka. Sepse varet nga natyra e njeriu, varet nga ndjeshmëria, varet nga aq sa preket lehtë ose shumë një nxënës ose një nxënëse. Por ajo që dihet është edhe ana tjetër. Nuk ka mësues në gjimnaz, nuk ka mësues që ka maturant, i cili të mos dojë që maturanti i vetë dhe nxënësi i vetë të dalim mirë me provimin maturës. Dhe është fare natyrshme. Produkti i mësuesit është i tillë që varet dhe matet me njohurit që merr nxënësi gjatë vitit shkollor dhe jo vetëm. Edhe në vitet e përpashme, nga viti i parë, i dytë, i tretë dhe domethënë deri në maturë. Dhe nuk do të kishte mësues i cili s'do të ishte interesuar që nxënësit e vet i dilin mirë. Në këtë aspekt, ashtu sikurse ndodhen edhe në familje, kur fëmia të shkon për një sfidë të çfarëdoshme, i cili këshillohet që kujdes emocionet se të dëmtojnë nëse nuk janë masën e duhur etj etj, un jam i bindur. Edhe i kemi këshilluar mësuesit që ti këshillojnë maturantët që të menaxhojnë mirë emocionet, sepse ndonjëherë emocioni tepërt të humb mundësinë që t'i japë gjithë ato që ti di. Po. Ti dhe më në një pyetje tjetër. Ju keni nxjerrë shumë breza me radhë gjatë ushtrimit punës tuaj dhe si mësues, por edhe si drejtues i drejtorisë arsimore rajonale Durrës, breza të tërë maturantësh nga Durrësi. A kam pasur një prirje të caktuar për të vazhduar më tej studimet e larta? Unë mendoj që në më të shumtën e rasteve, maturantët tanë nisen me prirje në shkencat mjekësore, që do thot mjekësi, stomatologji, farmaci. Natyrisht që është në dëshirën e tyre, është në pasionin e tyre, e tjerë. Pra, në përgjithësi, këtu jemi të fokusuar për dëshirat e nxënësve për të kaluar në universitet. Natyrisht nuk gjelen pas edhe informatika, e cila ndjehet që do të ketë tre pune për të punësuar, dhe jo pas janë edhe lëndët e ekonomikut. Dhe... Po, ndërkohë, nevojat e tregut punës në kapitalizëm nxjerrin në pa që ju si stafe pedagogjike që ju i drejtoni si drejtor të orientoni sakt edhe mirë këta nxënës maturant për të qenë nesër një armatë e madhe për të ndihmuar tregun e punës pikërisht aty ku ka nevojë vendi. Cilat janë disa nga orientimet si janë bisedat tuaja në stafet pedagogjike apo bashkë me nxënësit? Është një problem delikat për ta diskutuar, sepse jo gjithmonë dëshira dhe pasioni i një nxënësi ose e një nxënëseje korrespondon me nevojat e tregut punës. Unë ju thash preferencat. Por sot të paktën arsim dihet që të kesh mundësi më të madhe për të punësuar, do të thotë që të mbarosh shkencat natyrore.
Të paktën në rrethin e Durrësit, neve kemi nevojë për mësues të mirë matematike, për mësues të mirë fizike, për mësues të mirë kimie. Kemi nevojë për informaticien të mirë për mbajtjen e rrjetit. Këto janë në përgjithësi 3, 4 ose 5 profesionet në të cilat një i ri mundet që të punësohet ose në atë moment, ose të paktën shpejt. Por thashë që ndonjëherë ndodhë që unë kam pasion për gjuhëlletërsi, për historiografi dhe tregu i punës është për matematikë. Në fund fundit, neve në jetën tonë duhet që kjo harmoni të shërbej të mirës, do më thëmë, tjetë edhe harmonike, edhe të shërbej të mirës. Pra, edhe ajo që unë dua, edhe vëndi punës tjetë më jafrët për mu, do më thëmë, të punësohëm sa më shpejt. Dhe kjo varet nga preferencat personale të personit. Dim që rreth i Durrësit ka një eksperiencë të mirë dhe në lidhje me shkollat e mesme profesionale. Që mund të thoni diçka më shumë për këtë? Është vërtet që rreth i Durrësit ka një traditë shumë të mirë për shkollat profesionale. Unë mund të them me krenari që rreth i Durrësit e plotësoi sfidën me numrin e nxënësve për shkollat profesionale në rang republike. Neve kemi dy shkolla profesionale kombëtare shumë të mira, ku punohet shumë mirë, dhe ku ne kemi pas disa breza të tërë profesionistësh, të cilët vit pas viti aftohen akoma më mirë për të përmbushur nevojat e tyre. Kemi punësime të shumta ose vetë punësime me rastin e nxënësve që kanë mbaruar shkollën profesionale. Nisemi gjithashtu dhe nga këshilla e qeverisë dhe Ministrisë së Arsimit që t'i vëmë një forcë jashtëzakonisht madhe shkollave profesionale, për arsye shumë të thjeshtë që shtetet në Europë, të cilët patën një shkollë profesionale të fortë, i shpëtuan krizës. Po. Lidhemi në një pyetje tjetër për të kaluar përsëri tek provimet e maturës. Ndërkohë që provimi i parë është dhënë, mund na informoni tani për dy provimet e tjera të mbetura, një me detyrim i matematikës dhe një me përzgjedhje? Unë e thashë më parë që neve e kaluam sfidën e parë, po që merakun që unë e përmenda dhe s'poj përsëris më. Dhe duke mos e pas më këtë merak, atër unë mendoj që 100% kjo shtesë që është bërë modaliteteve për një provim sa më të mbarë e tjere tjere, do të plotësohet jashtëzakonisht mirë me rastin e provimit të matematikës. Eksperiencë ka, tradit ka, vullnet ka, dhe nxënësit duhet jenë të bindur që në provimin e matematikës, neve si staf, dhe unë si drejtori dhe shasimore jap fjallën që do të kenë të gjithë qëtësin e dur në mënyrë që çdo njeri të punoj në mënyrë pavarur dhe i pashqetsuar nga tjerët. Po, një pyetje tjetër, ju jeni drejtu si drejtori shasimore rajonale Durrës, a mund të flisni diçka nga eksperienca juaj si mësues, si edukator? Unë kam patur një shkputje nga mësuesia për një periudhë kohë. Natyrisht unë nuk është se dua të zgjatem për veten time shumë. Mendimi im është që arsimi ka një progres të jashtëzakonshëm. Dhe unë këtë e vëre më mirë se sa një drejtues i cili do të ishte pa pushim titullari drejtorisë arsimore. Mas shputjes unë e kuptoj dhe e shoh qartë që progresin arsim është i jashtëzakonshëm. Por, insistoj, brezi vjetër ka veti të cilat janë të mrekullueshme. Brezi pak më të ri se sa unë, po qoftë edhe pak më të vjetër sa unë. Dhe u thoja që ky progres i jashtëzakonshëm që është bërë, i këtyre djemve dhe vajzave të reja që sot mësojnë nxënësit, i harmonizuar me eksperiencën e brezit tim, do të krijonte një situatë shumë të mirë. Kush janë disa nga dhuntit e këtij brezi që ju sapo folët në krahasim me një brez ose me brezin tuaj? Mund ta citoni ku kanë prirje më shumë? Për shembull, unë shoh që këta në kompjuter, në shkenca eksakte, si kompjuteri për shembull janë më të talentuar, pasi brezi juaj nuk ka pasur fatin që të punojë me kompjuter. Absolutisht po. Në qoftë se neve juve më pyesni se cila është dhuntia e këtij brezi sotëm, unë nuk mund ta marr dot shkputur, sepse dhuntia dhe vullneti dhe dëshira e mësusve dhe e mësusve të reja, naturisht është e lidhur në mënyrë të pa diskutushme me progresin e mjetëve të informacionit. Neve kemi një fatë jashtëzakonshëm shkollë dhe soqme, ku në gjdo shkollë ka minimalisht një laborator informatike, por ka dhe dy laborator informatike.
Pra të rinjtë sotshëm gjenetikisht natyrisht janë më të zhvilluar. Kanë privilegjin e ndihmës të mjeteve të informacionit etj. Etj. Kanë privilegjin që qeveria ka si sfidë të veçantë arsimin. Atëherë pse jo? Pse jo? Ky brez është më i mirë se sa ne në një kuptim, por nuk mund të zgjidhë problemet pa ndihmën e eksperiencës tonë në kuptimin tjetër. Po, dhe me që jemi në emisionin Slogan, në si rezume të gjithë kësaj që folëm bashkë, keni një slogan, një mesazh për maturantët me që i mbetën në dy provimet e tjera? Unë ne kam mesazhin, por duke u kuën dhjesë që për ju marrë dhe disa sekundat e tjera, desha ta zgjeroj pak këtë mesazh pra të që neve na shqetson si prinder e tjera e tjera. Cila është këshilla? Unë i sigurit të gjithë prindrit të cilët kanë fëmijë të mbarë. Dhe jam i sigurt që në qofë se nuk do të merrnin ato masa që atyre i duken normale për të ndihmuar fëmijën, fëmija do t'i dali shumë më mirë se sa po t'jetë i qetë, sepse një fëmijë i mirë, po që i qetë, e merr dhjetën dhe e merr pa diskutim. Unë kam eksperienca të bukura këto ditë me miqtë e mi, me cilët kam vite që pi kafe, njihem edhe përpara, me shokë të ngushtë, dhe kam kënaqësinë e madhe kur këto prindër më thonë, shiko Filip, natyrisht Filip do më thonë, kemi 30 vjetë që rrimë bashkë. Unë gocën e kam të marrë dhe ti e njef, nuk dua asnjë ndihmë, dua vetëm që fëmija ime të punoj e qetë. Dhe juve nuk e keni idenë për një titullar se sa kënaqësi është që të dëgjoj këto fjalë nga shoku vetë i ngushtë. Ma le fëmin që të më punoj e qetë. Por s'është kjo vetëm. Ky prind, i cili është në radhë parë intelektual, në radhë të dytë është qytetar dhe në radhë të tretë është njëri me mend. Ky neve na vend në një siklet, në një detyrim të jashtëzakonshëm. Sepse detyrimi jon për të zhvilluar një prodhim perfekt, ju siguroj që nuk është e vështirë, por edhe nuk është e lehtë. Ky që ky siklet dhe ky mundim që na vend këto njerëz tamam larg pamës, është i mrekullueshëm. Dhe slogani juaj pikërisht e thënë në emisionin Slogan, cili është? Të dashur maturant, me natyrshmëri, me ato që dini, shpalosini, ju uroj suksese, në qoftë se zbatohet, kjo që më them, suksesi është i sigurt. Faleminderit. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, ishim me zotin Filip Gjonçi, drejtori i Drejtorisë Arsimore Rajonale Durrës. Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pafshim.